le të njihemi me Rozafa Palin. Këtë grua, e cila ka arritur nivelet më të larta në fushën e obstetrisë dhe ginekologjisë në Amerikë. Ajo është përzgjedhur si mjekja më e mirë në New York. Është pjesëtare e bordit të kirurgëve më të përzgjedhur amerikanë. Rozafa Pali është aq e thjeshtë sa e ke të pamundur të besosh se kjo doktoresh ka kaq shumë reputacion në këtë vend të madh.